Përshëndetje të gjithve e, Prej sot Filoj me një serial të ri Me një update ditor të marketit Jo të marketit në përgjithsi Por të elementeve Dhe pikave më të rëndësishme të marketit Apo aty në faktorve Që e levizin Marketin në përgjithsi Dëmë thonë një update Ishkurt rreth bëtësës Një update ishkurt rreth SPX-it dhe një update i shkurt rreth dollarit dhe ndoshta ndoshta ndonjëherë do ta shtojna nga një altcoin të preferuar që e përcjellna si shkak i aktualitetit, si shkak i trendit apo ndonjë faktori tjetër nga ana fundamentale. Tash para jush e kini chartin uh, 4 orsh të BTC-s, pasi që update-at do jenë çdo uh, ditë andaj na nuk do të fokusohemi në time frame-at të mëdha, por time frame-at të mëdha i kemi ato update-a të cilat të cilën e bëjmë një herë në javë ku e diskutojna shemoll time frame-ën ditore, tre ditore, javore, mujore dhe kështu me radhë, ndërsa pasi që ky do të jetë tash çdo ditë na do të fokusohemi thjesht si në momentumin, në aktualitetin, Në uh, lëvizjen që e kena paranesh Këtu e shihni bitcoinin i cilin e 4 orsh Deri tash ka leviz me një range Këtë e keni range low, këtë pikën këtu Këtë e keni uh, range high, këtë pikën këtu Dhe këtë mund të logaritna si një mid range Dhe për momentin aktualisht na jena në mid range Ku edhe kena haos kandili i 3-4 orsh Që na nuk po mund të kalojna në biket mid range Ather lind pyetja se çka mundet me ndodh uh, për momentin me Bitcoinin. Për momentin me Bitcoinin mundet me ndodh një konsolidim i Bitcoinit në mid range, sikurse e ka pas më herët këtu, uh, e, para se të zgjidhë një lëvizje më të fuqishme e cila mund të jetë për down ose për e, uh, up, sikurse këtu ka bën një fake move down ku ka likvidu uh, longsa të hershëm, pastaj ka bën fuqishëm një move up ku ka likvidue shorca. Edhe tash për momentin do të hyna në këtë lëvizjen që do të ketë një konsolidim dhe pastaj pastaj ë presna një lëvizje më të fuqishme të Bitcoinit. Ajo shka do të kisha prit personalisht do të ishte një move up i Bitcoinit në range high ku edhe ka hos në rezistencë edhe në të kaluam sikur sa e shihni këtë boxin këtu edhe nëse dëshirojna me e, likvidu e, një numër të konsiderushëm të shorcave, mbas pikave, ku e kena pasë, ku janë të fokusumë shumica, e, e likvidimeve të shortsave aktualisht është pika 17200 dhe 17400 atër do të ishte një levizje e fuqishme e BTC-së parabolike drejt këti blokit e likvidimit. Një levizje të këtilë, si kurse e shihni këtu, kina pas edhe ma herët të bitcoinit, i dhe më thone ka pas këtë range-in bitcoin edhe ka pas edhe këtu një mid-range ku nuk e kina nënvizu, ka leviz, ka leviz, pas taj ka shku fuqishëm në likvidime dhe është këtu i fuqishëm bra, pas si e presna edhe në këtë lëvizjen aktuale që nëse ndodh. Kjo ishte të më thonë në pikat e shkurta një së qarim leth rrëth një lëvizje të mundshme të kë bitcoini. Këthejhemi të kë dolari, nëse e shohna në e në dolarit e shohna nëse në ditore, në kena hump një support të rëndësishëm i cili pa që do të shëndrohet në një rezistencë dolari për momentin leviz me një descending channel duke shku poshtë por kjo lëvizje nuk uh, do të zgjat edhe shumë pasi që e shohna edhe në RSI një lëvizje interesante të RSI, një lëvizje me thon akumuluse, ku dollari mund të shkon në lëvizjen e fundit down të prek përsëri channelin, trend in e channelit që mundet me qenë në, në pikën parafrsisht uh, 101 ku me pas një devjim, si kurse e ka pas këtu në maj 2022, para se me fillu, fillu një levizje për sëri fuqishme up edhe këtu e njëta me ndodhen pas taj me e thy këtë qanel ndo me thonë me prej këtë qanelin këtu me shku me e thy e, mu këthy me testu e si support qanelin edhe këtë zonën këtu që është e, 102, 102 e diçka edhe me shku një levizje fuqishme për pjetë që më, e, ju e dini se nëse dolari ba një levizje të fuqishme për pjetë me automatizëm ajo si jelë dëmëtim në stock market edhe në kriptomarket gjithashtu. Këtu e kina SPX-in, SPX-in edhe pse SPX-i pushon për momentin, por besoj që nesër do të fillon përsëri të funksionon normal SPX-i. Kësaj përket SPX-it, nëse e sinkronizojna këtu levizien e dolarit, atër do të ishte mundësia që na përsëri të shkojna përket trend lojnin në pikën 4.000, që pastaj të zbrejsë në poshtë si rezultat i levizjes të fuqishme për pjetë të dolarit. Mujna me bo këtë her një fake out në bitë trendline nëse dolari bjen edhe ma fuqishme në pikën në aftë e nëndë një me bo një fake out në 4200 ku edhe kina edhe një gap të hapër në 4213-14 edhe pastaj me shku fuqishme danë. Për derisa sa ruhet kjo pika 3600 e na nuk themi që kena me shku për një low të ri në SPX. Kjo mundet me qenë shembol short term, një double bottom dhe mund të kena një levizje edhe ma të mirë në të ardhme. Në momentin që humbet kjo pika dhe nuk e kena double bottom ose humbet kjo pika ku, një, ku nuk e thejna atë strukturën e lower lows edhe këtu me kriju atë uh, me thonë uh, higher low të parë që me pas pas një qëtësim në market dhe një levizje app por short term po flosna. Kjo gjithë shka shka na flosna në ketë update, është update i situatës aktuale dhe asoj shka është paranesh uh, short term. Kjo ishte në pika të shkurta, një update rrëth tregut, update i cili do të jetë ditor, do më thonë gjdo dit do të akena ka një update të til me video që edhe për juve ma letë, ti kuptojni pikat edhe ta kuptojni strukturën, ta kuptojni se ku është tregu aktualisht, cilat janë mundësit e lëvizjes së tregut për up edhe cilat janë mundësit e lëvizjes së tregut për down. Andaj këtu përshëndetemi, kalofshimir ditën e mirë.